Më 7 shkurt, ekipin nga Florida, Tampa Bay Buccaneers, fitoi në finalen e kampionatit të 55 të futbollit amerikan, duke mposhtur ekipin nga Missouri, Kansas City Chiefs, në një ndeshje që ishte historike. Sarah Thomas hyri në histori si gruaja parë që ndan drejtësi në një ndeshje Superbolli. Ndërkohë ekipi Tampa Bay Buccaneers kishte dy ndihmës trajnere këtë vit, Maral Javidefar për përgatitjen fizike të ekipit dhe Lori Locust për formacionin e mbrojtjes. I do look forward to the day that Unë mezi pres ditën kur përfshirja e grave në personelin e sporteve profesionale nuk do të bëhet pjesë e titujve të lajmeve ose atyre që lidhen me Superbollin. Shpresoj të arrim në një pik ku të gjithë njerëzit të kenë mundësi të barabarta për të punuar në sportet profesionale, sepse ka shumë trajnere të shkëlqyra dhe të kualifikuara për këto punë. Ky ishte gjithashtu Superbolli më i shtrejtë në histori. Një bilet për të parë ndeshjen në stadium kushtoi mesatarisht rreth $14,000, afërsisht 3 herë më shumë se në Superbollin e vitit 2020. Biletat ishin të shtrenjta sepse kishte vetëm 17,000 vende në dispozicion për shkak të masave kundër pandemisë së koronavirusit, krahasuar me 60,000 vendet që zakonisht ofron stadiumi në Miami. Gjithashtu rreth 7,500 bileta ju dhan punonjësve shëndetësor falas, një lëvizje që Liga Kombëtare e Futbollit Amerikan e quajti një promovim të pashembull të fushatës së vaksinimit. Sherry Shepard dhe Kisha Helmuth, infermierja në Spitalin Sarasota Memorial, ishin në mesin e atyre që morën bileta falas. Ky është një Super Bowl historik dhe ne punojmë gjatë një pandemie historike, kështu që kjo ka një domethënie të madhe për ne që të përfaqësojmë të gjithë punonjësit e linjës së parë të frontit. Ne jemi shumë të ngazëlluar për këtë. We're very excited for it. Dhe për herë të parë në historinë e Super Bowlit, poetja e re laureate Amanda Gorman recitoi një poezi të fuqishme origjinale para fillimit të ndeshjes, pasi tërhoqi vëmendjen e të gjithë botës për recitimin e një poezie të saj në ceremoninë e inaugurimit të presidentit Joe Biden më 20 janar.